në frymën kushtetuese. Pastaj tërhiqje me marrëveshje të darkë, siç është ajo për lëvizje dia, targa, ky plan i franco-gjerman i uarit të tjera, kjo situatë nuk do të kishte ndodhur. Pra, unë po mendoj se këtu ka një agjendë të rrezikshme në ndam të Serbisë dhe besoj se Bashkia Ndërkombëtare këtu kanë fokusin më shumë te Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk do të lejojnë që të arrijnë këto ambicet Serbisë që ka në rajon, edhe pse po marrveshja në dëm të Kosovës është i manipuluar dhe ende se po e kupton se po i rrënohet integriteti dhe suvereniteti besa dhe pavarësia me çdo veprim politik kësaj. Po mirë, po edhe zoti Kurti nga një anë tjetër ka një farë të drejtë, sepse ata kërkojnë asociacionin, ndërkohë që thonë se nuk do të zbatojnë pikat e tjera të marrëveshjes që detyrojnë Serbinë në fakt, por kanë edhe një farë garancie se edhe vendet që se njohin Kosovën në Bashkimin Evropian do ta njohin atë. Atëherë si mundet që zoti Kurti të zbatojë asociacionin pa marrë garanci apo pa u zbatuar pikat e tjera të marrëveshjes? Shive, atëherë pse e kthen Kosovën në tabel qitje të gjithë bashkisë ndërkombëtare? Si ka mundësi që një proces politik që kishim në agendën e diplomacisë amerikane, ok, insistoj dhe kalim burë drejt për drejt, pikisht e Macron dhe Scholz, që ta sjellin në agendën e bashkimit evropian. I pranoj në ndërmjetësit evropian, Lajçakun dhe Borrellin, Lajçakun, veçantit të cilin presidenti ta që e të botë, e refuzoj, mu për shkat biografisë ti dhe angazhimeve të tia që nga shkollimet e deri të rolet e ti që ka pas në diplomaci. Ky e takoj ende pa imboj zgjedhë dhe mori zëtimi për implementimin e detyrimeve që dalin nga dialogu. Tani, si u bë që nga marveshja all in one, që gjeneron nga marveshja Washingtonit, me njohin të shender, të vim në situatë kur nuk flitet ma për atë marveshje, as për njohin dhe ndryshime kushtetuese në Serbi, por për detyrimin për të implementuar 39 marveshën që qojnë në normalizim të raporteve. Kurse 38 tjera vinë në shpreje vetëm në momentin kur Kosova e bën asociacionin dhe jo më asociacionin si pas ligjit 04-1999 i cili thotë se do të ndërtuat bit njëtën bazë juridike dhe me statut si që është asociacionin aktual i komunave të Kosovës, tani i pranurën nga vetë Kurti me deklarat në kuvend edhe me në shkrymë në media, cituar, po i kemi arë në një situatë, por duhet të popranojmë një asociacion, që së është më asociacion i kushtetus, por është një teritor autonom, një cenim dhe rënim rendit juridik dhe kushtetus të sotës, dhe një ndarje suverenitetit politik mbi 20% të teritorit të Kosovës. Pra, një republikat... Tani, po mirë, po, tani, ka dhe një gjë, sepse ju thoni këtë, nga ana tjetër, zoti Kurti pretendon diçka tjetër, por edhe ndërmjetësit, po i referohem me qënë se keni dyshime për Lajçak, po i referohem Gabriel Escobar, që tha edhe në Kongresin Amerikan, edhe në Senat, së bashku edhe me Çollet, që ne nuk kërkojmë asgjë më shumë se sa që parashikon kushtetuta e Kosovës sa i përket asociacionit. Pra është një farë garancie që nuk do të ketë cënim të shtetësisë së Kosovës me krijimin e asociacionit. Pra edhe ndërmjetësit, edhe Amerikanët po mbajnë anën e Serbisë që përfiton nga asociacioni në këtë rast? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Nëse i referuar një raportimit të zotit Escobar para Kongresit Amerikan, unë më shumë se sa përgjigjet e ti që ishin të dalonin shumë nga situata reale në Kosovë, po edhe në dialog, unë më shumë i kam analizuar pyetjet dhe se cila pyetje e kanë ngritë njëtin shqetësim. Se Kosova është tabel e qiqës, se Kosova nuk është më në stadin kur mund të implementojë asociacionin, ashtu si që ishte, kaluar në ratifikuar në kuvend dhe kishte kaluar fitin e gjykatës kushtetuese të Kosovës, por tani kemi dhe bëjmë dhe ata kanë shfaqur në çdo pyetje të tyre, nëse keni analizuar pyetjet, jo përgjigjet e zotit Escobar, por pyetjet e kongresme e senatorëve dhe pyetjet e tyre ishin që po bëj presion më shumë mbi zotin Kurti se sa mbi zotin Vučić. Po të lutem, po zoti Kurti është shkaktari i këtyre situatave. Politik bërë e ati, hajtë i referohemi pak
periudhës para se të merret emërt e qeverisë. Jo, ideja është kush ka të drejtë këtu tani, ka të drejtë departamenti i shtetit apo kanë të drejtë kongresmen e senator? Për mendimin tim kanë kongresmen dhe senator. Me gjitha pyetjet e tyre. Po pra, po ata pretenduan se departamenti i shtetit po ushtron presion më shumë tek Kurti në mënyrë të padrejtë sesa tek Aleksandar Vučić. Po pikrisht pra. Po pikrisht tu është problemi. E më për mua, Kongresi është ai që duhet ta determinoj edhe politikën e State Departmentit, edhe të dërguarëve. Pra nda edhe u dërgua shumë shtesë e Skobarit që të shifet kjo situatë. Sepse është gabim i madh, orientimi i gjitha raketave diplomatike në kafë Kosova, në një kohë që favorizohet Serbia. Po kush e solli deri këtu këtë situatë?